Bashkia e Tiranës ka nisur zhvendosjen e shtyllave elektrike nëpër rrugët dytësore të kryeqytetit. Ky projekt i bashkisë parashikon spostimin në të gjitha rrugicat dhe pritet që brenda një kohe të shkurtër të zhvendosen rreth 76 shtylla që shpesh herë janë bërë edhe burim aksidentesh me pasoja tepër të rënda për banorët e Tiranës. Eno Bozdo, në kryetari i bashkisë së kryeqytetit, u shpreh se këto shtylla janë pasojë investimeve të kryera vetëm për fushata elektorale dhe pas një plan konkret. Bashkia e Tiranës fillon një projekt shumë të rëndësishëm me zhvendosjen e 76 shtyllave, të cilat ndodhen në mes të rrugës në rrugë të ndryshme të kryeqytetit. Vetëm kjo rrugë ka 13 shtylla, të cilat përveç pamjes estetike shumë të shëmtuar që ofrojnë për banorët, për fatin e keq janë bërë shpesh burim i aksidenteve të rënda. Kemi të bëjmë me një investim tipik të ndodhur dikur, elektoral, të paplanifikuar, investim i cili përsëritet edhe në rrugë të rrugët e Tiranës, ku diku mungojnë kanalizimet e ujrave të zeza dhe të bardha, diku shtyllat ndodhen në mes të rrugës. Projekti që fillojmë sot është shumë i rëndësishëm, sepse do të bëjë rehabilitimin e të gjithë këtyre rrugëve. Ndërsa i pyetur për afatin 90 ditor të prishjes së të gjithë ndërtimeve pa leje, Bozdo u shpreh se ky proces po ecë në ritme mjaft të mira, por nuk pranoi të jap shifra, ndërsa sqaroi se do të shprehet në një moment tjetër për këtë.